Nesër kemi një neshim e Lacin, një skuadrë që në momentet në kote fundit është në ngritje, pambërsisht humbje si ka bënë me Tiranën, ose humbje si ka bënë Kukës, dhe ne du të vlerësojmë maksimalisht neshin. Mund të themi që dy neshjet të cilat që ishin parambyllis vitit nuk në bënë mirë, regulluam pak me neshin e tretë që kishim me Durrësin, tashti u futëm në një periud të re, mu më ngro entuziasmi që kam mrena për mrena skuadra, për qëndrimi që kam ato përse për këtë detyreve që mund bëjnë fush. Bala do të jetë me skuadra në grumullim, do të shofim se qëfar gjendje ka, por një gjë është sigurt që është një plus shumë i madhë për ne, ardhja e këtit lojtari, dhe duhet presim që ta fusim në momentin e dur që edhe ati, edhe skuadrës mos t'i bëjmë dëm. Por drejt ashtë skuadra ka të regu shumë impenjume përse i përket qoftë pozicioneve ty në loj, qoftë qërë duhet ato të bëjnë fush në lojës. Duhet fitu në eshe se zbën. Duhet fitu në eshe se zbën, por nuk mund t'i themi që është detyrë fitoria. Duhet bësh gjërat që duhen të bësh në fush, që të fitosh në eshin, duke pas parasysh edhe mënyrën se si do të luaj kundërshtar. Në qoftë se skuadra ka rezultat në loje, në qoftë se skuadra merr 3 pikët, atëherë normalisht si përgatitet një ndeshje tjetër, qoftë nga ana psikologjike, qoftë nga ana tekniko-taktike, më me qetësi. Kështu që futbollistët e mi duhet të jenë të fokusuar vetëm ke neshja dhe mos shofin fare as kreun, sepse do të vim në momente tjera që do të jemi, mund të jemi dhe më afër kreut, edhe pastaj mund të kemi probleme. Kështu që ne duhet të shofim kreun as pak, ne duhet të shofim mënyrën tonë të lojës, ne duhet të shofim impenjimin tonë, ne duhet të shofim grupin që tjetë sa më i bashkuar.